Problemet ndërshtetësore janë të pranishme në Ballkan. Andaj për to duhet të gjendet zgjidhje, konsideron ministri i jashtëm grek Nikos Kocias. Në takimin e djeshëm në Selanik, Kocias theksoi se Greqia në të kaluarën ka treguar sjellje arrogante, por se tani ajo punon në integrimin e rajonit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Ai thotë se duhet të punohet në drejtim të gjetjes së një kompromisi të përbashkët dhe potencojse. Shtetet dhe njerëzit nuk duhet të kenë frikë nga fjala kompromis. Që këto kompromise të mos dështojnë, ata do duhet të bazohen në parimet e së drejtës ndërkombëtare dhe në parakushtet e vendosura nga Bashkimi Evropian për mirëbesim dhe miqësi reciproke. Për çështjen e vendosjes së ngjitësve, ku shkruan Fyrom në xhamat e veturave që kanë tabela maqedonase të regjistrit, televizioni 21 e informoi ministrin e jashtëm Nikola Dimitrov. Ai u shpreh se për këtë problem do të bisedojmë me kolegun e tij grek. Realnosti është që kemi razlika. Realiteti është se për këtë çështje kemi dallime dhe pikpamje të ndryshme. Do ketë një proces në të cilët do tentojë që ky dallim të mbyllet dhe të zgjidhet. Kështu që kjo gjë neve nuk duhet të na habis, ata ka një pikpamje tjetër, ne një tjetër. Këtë çështje unë mund të ashtroj, me gjithatë për këtë çështje kemi qasje të ndryshme. Duke ju përgjigjur pyetjes se a ka deklaruar se Athina përveç çështjes së emrit të Maqedonisë konteston edhe gjuhën dhe kombin Maqedonas, siç raportonin mediat greke, Kocias u përgjigj se për problemin me emrin apo me gjithçka që ka të bëjë me të, nuk ka biseduar me askënd. Nga ana tjetër, ministri i jashtëm Maqedonas dhe kryeministri Zaev deklaruan se nuk janë të gatshëm të bisedojnë për identitetin e popullit Maqedonas.